Të dielën e javës që kaloi, Gramshi nuk e ka patur as pak të vështirë që të fitojë në fushën e vet ndaj ekipit të Tiranës, Mulanit. Ndeshja është fituar me rezultatin e thellë 3-1. Me këtë fitore, Gramshi ka konsoliduar vendin e 4-të në grupin A me 31 pikë. Golat janë shënuar nga Goga, Gjeci, Balliu, si dhe përmiqt shënoi Milla. Jam pak i mërzitur se ishte një lojë, të them sinqerisht, prej ashtaj 20 minutën e po, një lojë dominuar totalisht nga ekipi jon. Çdo aspekt të lojës, si me pjesën e topit, si me pjesën e ngarkimit, si me pjesën e lëvizje, më shqetëson mënyra e hukjeve të rastës para punë. Po, shpesh nuk vdes skor, thonë ajo, por duke po edhe kalendarin, duke po edhe ndeshjen, duke po edhe rendimentin që ka ekipi, duke po edhe kapacitetin e forcën që ka ekipi, pretendojmë që deri në fund tjena, faktin të zonë e përë. Ndërko nga ana tjetër, Elbasani është mundur thellë në Oriku me rezultatin 6-0. Këtë javë, Gramshi do të luaj në Shënkoll, ndërsa Elbasani do të presë në fushën e ti ekipin e Bulqizës.